Ar-Rahman Ar-Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma ba'd. E fillojmë me lejen Allahu xhaleshanu, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur Muhammedin alayhi salatu wa salam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Sot e nisim temën tonë me një hadith i cili është tek Imam Ahmedi dhe tek Imam Buhariu dhe që tregohet nga Aisha radiallahu anha. Thënja faktikisht është e Aishës radiallahu anha dhe ajo tregon për historikun e namazit. Ne po flasim për namazin dhe po tregojmë domethënë për formën e namazit profetit alayhi salatu wasalam. Por faktikisht akoma nuk kemi hyrë tek forma e namazit të profetit alayhi salatu wasalam dhe jemi duke folur për kushtet dhe obligimet që janë përpara namazit. Çfarë duhet plotësojë njeriu derisa të arrisë tek namazi dhe të studiojmë pastaj dhe të shohim formën e namazit që ka falur profeti sallallahu alayhi wasalam. Neve kemi thënë që vlera e namazit është e madhe. Hadithet edhe ajetet edhe tekstet që flasin për dobit edhe për vlerat e namazit që kanë tek besimtari janë shumëta. Edhe janë gjëra që me të vërtet kur i lexon kënaqesh edhe mrekullohesh. Por dietarët e islamit thonë që të arrisësh vlerën e këtij namazi që përmendet në këto tekste fetare, gjëja parë fare që ti të jesh sa më i përqendruar dhe të përfitosh sa më shumë namaz është që ti këtë namaz ta bësh sipas rregullave dhe sipas traditës që e ka bërë profeti alayhi salatu wasalam. Pastaj aty ka mundësi që të arrisësh përqendrimin edhe të arrisësh vlerat edhe dobit nga namazi jot. Si u bë obligim namazi? Ne dim që nga të gjithë obligimet e tjera ndryshe namazi, pra falja, u bë obligim në qiell. Profetin alayhi salatu wassalam, Allahu xhalleshanu e mori në qiell natën e Isra's dhe Mirajit dhe aty i bëhet namazi me formën që ka pra me 5 vaktet namaz. Por sot neve po tregojmë një thënie të Aishës radiallahu anha e cila thot, çfarë thot? Thot: Furidat is-salatu rek'ataini, thumma hajara fa furidat arba'an, wa turikat salatu as-safari 'ala al-awwal illa al-maghrib fa innaha witrun nahar, wa turikat salatu al-fajri rek'ataini li tuli al-qira'ah. Hadithi thot Aisha radiallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të. Në fillimet e veta, namazi është bërë obligim 2 rekate. Pra të gjithë namazet kanë qenë 2 rekate, përveç namazit akshamit që ishte 3. Të gjithë namazet e tjerë, edhe sabahu, edhe yleja, edhe ikindia, edhe jatsia, ishin nga 2 rekate. Mbasi bëri hijret profeti alayhi salatu wasalam që shkoi për në Medinë, u ndrua thot forma e namazit dhe ne kemi thënë që ka abrogim në Islam, pra caktohet diçka në një lloj forme, pastaj Allahu xhaleshanhu e bën obligimin në një formë tjetër, pra duke ardhur gradualisht dhe duke i përsosur gjërat për besimtarët dhe kjo ka urtësitë e veta. Allahu xhaleshanhu mundet diçka e obligon në një formë që ti përshtatet njerëzve dhe t'ja bëj sa më të lehtë dhe pastaj e obligon në një formë tjetër, se në fillimet e veta fare, në fillimet e veta parës Isra's dhe Mirajit besimtarët falin 2 namaze, pastaj u bë 5 namaze dhe këto 5 namaze ishin nga 2 rekat përveç akshamit që ishte 3 dhe forma përfundimtare që mori namazi është ai namaz që falim neve sot. Pra yleja është 4 rekat, ikindia 4 rekat, jatsia 4 rekat, sabahu 2 rekat dhe akshami 3. Dhe Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, çfarë thot? Thot ula akshami thot 3 rekat sepse ai është namazi tek është vitri i ditës, siç kemi vitrin e natës që e falim mbas jatsie dhe kemi kohë deri në namazin e sabahut që ta falim. Edhe akshami është vitri i ditës, pra me cilin mbyllet dita, është namazi tek i ditës. Ndërsa sabahu ula 2 rekat sepse leximi në namazin e sabahut duhet jetë pra më i gjatë se sa leximi në namazet e tjera dhe ai lexim kompenson 2 rekatet
të cilat pra kanë mbetur vetë namaz 2 rekat dhe nuk është bërë 4 rekat. Herën e shkuar neve folëm për drejtimin nga kibla pra, si që drejtojnë gjithë besimtarët e mbarë botës nga kibla. Dhe thamë që është obligim që njeriu të drejtojnë nga kibla. Sot me lejnë Allahu Gjeleshanu, dhe të flasim një çështje tjetër pare se të hymë të namazi, jemi të kushtet e namazit. Kush e ka detyrim namazin dhe kur e ka detyrim namazin? Neve jemi me një hadith, të gjithili profeti a.s. thot, muru sibjanëkum bis salati li sebe i sinin, wa dribuhum aleyha li ashri sinin, wa ferriku bejnahum fil me dagje. Normalisht a i cili kërkohet prej ti që të falet namaz është besimtari që ti është musliman, sepse nuk pritet nga një që nuk është musliman të fali namaz, nuk pritet prej ti. A i cili kërkohet prej ti që të fali namaz është e para të jetë musliman, pra të jetë besimtar i këti besimi, musliman. Okej, në qëfar moshe njeriu duhet falet? Kur i bëhet obligim njeriu të falja e namazit? Dhe kjo hadith që neve sa po e lexuam, profeti a.s. thot, urdhërojni fëmijët tuaj në moshën 7 vjeç që të falin namazin. Ndërsa në moshën 10 vjeç, rrifini ata thot që të falen. Dhe ndani midis tyre në krevate. Kjo hadith ka ngjallë shumë polemika dhe shumë diskutime, edhe midis besimtarve, por ka edhe diskutime, edhe midis dietarëve të islamit. Edhe dikush e merë hadithin edhe donë që ta zbatoj, kështu si që është në pamjen e parë, po hadithi ka shpjegim. Hadithi ka shpjegim edhe djetarët e islamit kanë dhënë shpjegim për hadithin. E hadithi nuk meret ashtu si që është aji pra në pamjen e parë, sepse si kur të themi neve që urdhërojni fëmijët e juj që të falin namaz kur janë në moshën 7 vjeç, atëhere i takon, fjala urdhërojni, do më thënë që po nuk e bën ngarkohen me mëkat. Dhe ne e dim shumë mirë se fëmijët 7 vjeç nuk kanë lidhje me mëkatin, nuk ka filluar akoma me shkrujt lapsi për to pra për veprat e këqija, nuk ngarkohen me mëkat. As me 10 vjeç nuk kanë lidhje me mëkatin. Pra fjala urdhërojni, siç thon dietarët e islamit në këtë hadith është që nxitini fëmijët e juaj në moshën 7 vjeç, mësojini dhe nxitini pra fillimet e para që të fillojnë të falen. Po nëse falet më herët, elhamdulillah. Akoma më mirë, por 7 vjeç të fillosh edhe t'ja kujtosh edhe të kërkosh prej ti që të fali namaz me mirësi, me butësi. E në moshën 10 vjeç, prap nuk themi rrifini me kuptimin rrifini, por nxitja tjetë pra akoma më intensive dhe më e theksuar. Nxitja tjetë me më këmgulli akoma. Sepse, kur i thu tjetrit që urdhërojini, pra është urdhër, do me thonë që aji cili nuk e bën urdhrin, hynë në mëkat. E aji cili e bën urdhrin, ka sevap, është e obliguar. E ne shumë mirë e dim, është edhe në hadithe tjera që do t'i lexojmë, se njeriu pa hyrë në moshën madhore, për meshkujt edhe për femrat, nuk i regjistrohen mëkat ati veprat e këqija. Për shembull, Profeti alayhi salatu wasalam në hadith vërtet tek Imam Muhammed, Imam Tirmidhiu dhe Abu Daudi thot nga Aisha radhiyallahu anha, rufi al-qalamu an thalatha, nuk shkruan lapsi për tre veta. Bëhet fjalë për lapsin, pra që regjistron veprat e njeriu. Ne dimë që të gjithë që njeriu ka dy engjëj, njëri nga krau i djathtë dhe tjetri nga krau i majtë, dhe regjistrojnë veprat edhe bëjnë një shkrimin e tij. Veprat e mira dhe veprat e këqija, të gjitha, dhe ditën kur do dalim para Allahut, të gjithë do lexojmë veprat që neve kemi regjistruar pra në jetën tonë. Atëherë lapsi thot, nuk shkruan për tre veta, profeti alayhi salatu wasalam. E para thot, e na i mu hatta i stejkid, a i cili është në gjumë, deri sa të zjohet. Edhe kjo është mëshirë për Allahut Gjeleshanu, se njëri unë gjumë mund të bëjë veprime cilat nuk i kontrolon. Ose njeriu për shkak të keni pa juve kur vjet tjetri me zgju, ti mund t'i flasësh i fjalë të keqe, ka i herë dhe mund ta ofendosh, ka i herë dhe mund t'i gjush. Po njeriu kur është për gjumësh, nuk quhet. Pra nuk i quhet atij të mëkat edhe nuk i shkruhet mëkat ajo që bëhet në gjumë. Edhe në momentin që njeriu është në gjumë,
Don më zgju, po nuk I doli gjumi. Është ngjum edhe ikën koha namazit, për shembull. Mund të ndodhi, të gjithëve mund të na ketë ndodhur. Atëherë prap nuk I shkruhet mëkat. Derisa I të zgjohet. Gjithashtu për fëmijën thotë e vogël, për fëmijën e vogël derisa I të hyn moshën madhore, nuk I quhet mëkat, nuk I shkruan lapsi. Gjithashtu edhe për atë I cili është me tmeta, pra që është budall, derisa t'i vi mendja, nëse do t'i vi mendja. Tre kategori njerëzish, mëshirë për Allahu Xheleshanu. Imam Ibn Hajar El Asqalani thot një gjë shumë të bukur, thot, është ngrit lapsi edhe nuk shkruan, e ka kuptimin se hadithet kanë shpjegim edhe zër dhe motra. Hadithet kanë shpjegim edhe shpjegimin duhet ta marrim nga dietarët e Islamit, jo siç e kuptojmë neve, siç duam të kuptojmë neve hadithin ose tekstin e Kuranit. Atëherë thot, nuk është kuptimi I hadithit që nuk shkruan lapsi fare për këto tre kategori njerëzish, por kuptimi për një pjesë prej këtyre pra kategorive është që nuk shkruan për veprat e këqija, ndërsa për veprat e mira shkruan, sepse për shembull, për fëmijën, nëse fëmia bën një vepër të mirë, I shkruhet e mira. Shikoj çfarë mëshire ka Allahu Xheleshanu. Nëse fëmia bën një vepër të mirë, I shkruhet e mira. Nëse bën një vepër të keqe, nuk I shkruhet e keqja deri kur të hyn moshën madhore 14 vjeç apo sa mund të jetë mosha madhore, domethënë. Ndërsa për atë cilin është ngjum, nëse bën diçka pra një lëvizje, nuk quhet as e mirë as e keqe. Nëse për atë, ndërsa për atë që është me tmeta, do të thonë nëse bën një veprim ose një lëvizje, nuk I quhet as e mirë as e keqe. Pse? Sepse nuk ka qëllim. Nëse fëmia ka qëllim për atë që bën edhe ka vetdije, ka niyet, këto dy kategoritë e tjera nuk kanë qëllim. Nuk kanë qëllim. Profeti alayhisalatu wassalam thotë: "Men na me an salatin au nasiha, falyusalliha idha dhakaraha." La kefaret e lehu illa dhalik. Neve thamë që do t'i trajtojmë çështjet e namazit, një nga një do t'i marim me radhë. Çështjet cilat janë jetike dhe janë të përditshme. Në mënyrë që neve të kemi zgjidhje për problemet tona dhe të mësojmë fen ton që neve na duhet për përdit. Me gjithë se kemi thonë që ky mësim është më tepër akademik se sa shpirtëror, po neve na duhen se këto janë praktikat tona me cilat neve adhurojmë Allahun Xheleshanu për ditë. Ai I cili thot, flen ose e zën gjumin ndaj një namazi, thot profeti alayhi salatu selam, leta fali atë kur të zgjohet. Leta fali atë kur të zgjohet, nuk ka shlyerje për këtë gjë, pra për këtë gjë që ka ndodh, vetëm sa ajo. Pra në momentin që njeriu e zën gjumin drek edhe I ikën namazi I les derisa vjen I qindia për shkakun. Atëherë vllai im, nëse ka ndodh me vetdije është tjetër gjë, nëse ti e ke lënë me vetdije është tjetër gjë. Nëse ka ndodh pa vetdije ty të ka ik, atëherë nuk ka problem. Në momentin që do zgjohesh, para se me fali qindin, do falësh ylen, pastaj do falësh edhe qindin. Ky është dëm shpërblimi ose kjo është shlyerja që bën njeriu për këtë gabim, domethënë, nëse do themi të pavullnetshëm të njeriu prej mëshirës së Allahut Xheleshanu. Po ai I cili është mosbesimtar, që ta mbyllim mësimin me lejen e Allahut Xheleshanu. Ai I cili është mosbesimtar nëse futet në Islam, mund të jetë 30 vjeç, mund të jetë 25 vjeç. Atëherë, këtë periudhë që nuk ka fal namaz, çfarë do bëj? Do plotësoj namazet? Absolutisht jo. Profeti alayhi salatu wasalam thotë el Islamu yajubbu ma qablahu. Në hadith vërtet tek Imam Ahmedi, profeti alayhi salatu wasalam thotë Islami thot I fal të gjitha mëkatet përpara ti. Në momentin që njeriu hyn në Islam, ju kanë fshi të gjithë mëkatet e njeriu pra e fillon veprën e tij nga fillimi. Fillon libri siç ishte me faqe të zeza, fshihen zbardhët komplet, zbardhët dosja edhe libri komplet edhe fillojnë që të shënohen veprat e mira edhe e keqja fillon nga fillimi pra që të shënohet. Gjitha I ka fshi Allahu Xheleshanu. E po ta shikoni, në momentin që njeriu pranon Islamin, ditët e para kur vjen xhami, nuk ka ditë më të lumtura, edhe ditë më të bukura për njeriu, se sa ato namazet e para që fal, ose momentet e para që pranon fen islame edhe pranon Allahun. Do shohësh se sa I lehtë bëhet ai në shpirt, sikur I hiqet në ibarre modhe nga trupi. Do shohësh se sa shumë I hapet gjoksi edhe krahërori. Do shohësh se si komët pra e majnë lehtëshëm duke shkuar në xhami. Kush është shpjegimi?
shpjegimi është se ai lirohet nga pesha e mëkatit, Allahu xhaleshanu e ka nxjerr nga errësira për ndrit e i ka hapë rrugën nga fillimi. Atëherë, prandaj dietarët e Islamit thonë që njeriu ka dy lindje, është lindja që lind në momentin kur të lind nëna që të sjell këtë jetë me lejen e Allahut dhe i dyti moment që njeriu lind është mbas i pranon Allahun dhe pranon fenë islame, ke lind nga fillimi komplet, je si ditën që të kalen nëna pa mëkate fare, pra vjen këtë dynja vje i pastër. Në momentin që një njeri, një besimtar e kalon namazin, e kalon një muaj, një vit, a janë gjona që nuk nodhin apo janë gjona që nodhin? Nodhin. Bile mum kanë pyet personalisht shumë veta, ka pas besimtar për shumë që dikush mund këtë radhë dhe në burg, edhe atje në burg ju ka bo vështir, i ka ra besimi me halët me problemet, disa vjet nuk ka falë namaz. Kur ka dal, ka pyet si t'ja bëj për ato vjet që s'kam falë namaz. Atëherë si veprohet në këto raste kur njeriu nuk është fal një muaj, dy muaj, tre muaj, një vit, dy vjet, pesë vjet, dhjetë vjet, do me ju kthy Allahu xhaleshanu prap me namaz. Atëherë themi o vllai im, nëse ti ke lën një namaz, dy namaze, tre namaze, katër namaze, dietarët e Islamit thonë që ti në momentin që reflekton me veten tënde edhe e shef që me gjithmonë ke bërë gabim të madh, atëherë fali këto 2-3 namaze, 4 namaze, edhe pastaj vazhdo prap ritmin, se mund ta kapësh ritmin. Kurse në momentin që të ka ikë ritmi edhe kanë shkuar shumë namaze, një javë, një muaj, 10 vjet, 2 vjet, atëherë themi do t'i bësh tobe Allahu xhaleshanu për ato namaze që kanë kalu, edhe do fillosh pra nga fillimi namazin, si ditën pra që je aty. Këtu del një meselë tjetër që nuk mund ta lejmë pa trajtuar. Edhe duhet me e ditë. Neve në xhamia tona kemi pa shpesh, sidomos tek mosha e vjetër edhe e thyme, kanë trashgu një problem, një çështje. Thonë që mbas namazit xhumas falim 10 rekate. Dikush që i shef të 10 rekate, 4, 4, 2, thot po ta pyesësh çaje duke fal, thot po fal sunete. Sa më shumë sunete me fal, aq më mirë është. Dakord? Shumë mirë, sa më shumë synete me falë aq më mirë është. Po gjithë problemi o vllajim kush është? Është që në momente caktuame, edhe në kohë caktuame, edhe në vendin caktuame, ti nuk mundesh që të bësh adhurime që si ka po profeti alayhi salatu selam. Pra nuk mundesh të përcaktosh një numër të caktuar adhurimesh, edhe nuk mundesh një formë adhurimi që se ka po profeti alayhi salatu selam, ti ta caktosh edhe ta bësh si rregull, sepse kjo pastaj hyn tek ajo që quhet bidat në fe. Nëse ti mbas namazit xhumas do falje ato që ka transmetuar profeti alayhi salatu selam, 4 në xhami ose 2 në shtëpi, se vetëm këto transmetohen, jemi dakord, kjo është tradita profetike. Për suneteve po flasim mbas farzit. E nëse do falësh 10 namaze, dakord, i falë një herë sepse të rrit besimi edhe ndjeve që e ke borxh para Allahu xhelshanu, e fale i herë, jo me njetin që me bosi regull, pa e fale i herë, dakord. Ama fakti që ti e fal një herë, e fal dy herë, e fal tre herë dhe beson që kjo është si regull që të falen, kjo vllajim është pra diçka që futet tek risit në fe. Është e rrezikshme. Në momentin që e pyet dikë tjetër, i thu, pse i fal 10 rekate, 4, 4, 2 mas xhumaje, thot, e disi o puna, thot, neve, thot, kemi lënë kohën e monizmit shumë namaze pa fal. E ne e falim 4 rekat drekës, 4 rekat farzit edhe 2 rekat drekës mbas namazit xhumas. Si arsye tim, në pamjet parë duket i rregullt. E para tham që nuk e ka bëu profeti alayhi salatu selam, edhe kjo mbaroi kjo punë, po tash që t'i japim argumentet edhe arsye timet. Vllajim, ma bo Allah, në kohën e monizmit, në kohën e enverogjës, ti skelon vetëm namazin yleje, ti kelon edhe namazin sabau, po kelon edhe namaz e qindije, po kelon edhe namaz e akshami, po kelon edhe namaz e jacije. Pse u dashka që të falësh vetëm yle? Atëherë nuk është argument i pranueshëm ky që po jep. Edhe kjo ra poshtë. Dikush tjetër thotë që në mëdhebin Hanefi, ka dikush prej djetarëve të islamit, që unë e kam ledzu dhe më thonë edhe tek më vonë shpit më tepër, që thonë, në kohën e profetit alayhi salatu selam, ka qenë vetëm një xhami aty në Medinë,
Dhe duke qenë se ka qenë një xhami ishte xhumaja që u falte me profetin sallallahu alejhi dhe selam dhe nuk mund të bëhet xhuma tjetër aty ngjit. Duke qenë se ka shumë xhamia neve thot kemi frikë se Allahu xhelishanu ja pranon vetëm njonit edhe neve kemi frikë se mos kemi dal pa xhuma, kështu që përsërisim ju lën mrapa. Edhe kjo është gabim vllai. Qose e ka thonë dikush, të gjithë dietarët e tjerë të islamit asnjëni nuk e pranon kët. Edhe nuk është argument, un po ju jap argumentet që thot dikush. Pa hy pastaj që neve që jemi të ri që se kemi kap kohën e monizmit, kemi qenë shumë të vegjël ose se kemi kap fare, ne nuk e kemi fare për borxh me falu let mas namazit xhumas. Pra, deshat ju them se namazi është obligim për njeriu kur hyn moshën madhore, mbasi është besimtar normalisht dhe duhet me fal ato që ka fal profeti alayhis salatu sallam, ma të formë që na është përcaktuar neve dhe që e dim neve, pa shpik edhe pa shtu edhe pa mangësu, dhe më thonë, gjëra si pas tekave ose dëshirave tona, sepse ajo është e refuzume dhe nuk është e pranume. Për kaq me lejnë Allahu Xheleshanu sot e mbyllim, për t'ja lënë radhës tjetër, dhe më thonë, për formën e namazit profetit sallallahu alaihi wasallam, kemi edhe dy tre mësime që kemi me kushtet për para namazit, pasaj do t'ym direkt tek brëndësia e namazit që fillon me tekbirin fillestar, dhe vazhdon deri në dhënien e selamit, do marrim duat edhe lëvizjet namaz se si bëhen ato me korrektes. Mësimi jon ka për qëllim për kujtimin, ka për qëllim edhe për ata cilët nuk i din disa gjëra që ti mësojnë edhe më mirë akoma pra. Elus Allahun xheleshanu që të na falet, na mëshiroj, Zoti ju shpërbleft edhe Zoti ju nderoft. Amin.